vazhdimit të aktivitetit. Mirë, atër nëse jemi gati, të ishim e finu. Më shëndetë për gjithë, për ju që nuk të diskutojmë për fushatën tonë të përbashkët, ta pastorim pastorim. Ideja kërësore që na sot jemi bashkë, është një gjitha që jemi të diskutojmë. Gjera Shabiu, inspektori me gjithësit komunalitës. Dhe së nëtë të kumë? Shumë për të të gjithë. E do me roje, dhe të gjithë. Në të natërën balës të ju përsojë. Njëri të antari të asë kërës të të këtë komunave kërkesa për fidone, ato kërkesa janë adresu dhe janë shku dhe gjilani për duke na adresoj si të kontakt edhe kamenica. Problematik që edhe na kemi vrejt është edhe FSK-ja, o na kemi kërku për FSK-s që mu angazhu mas... Ne e trajtojmë si problem sistemor, sepse sa do që ndërtojmë infrastrukturë rrugore, infrastrukturë në arsim, edhe në shëndetësi, edhe në komunitet me ndëryre në infrastrukturë, nëse nuk i largojmë vadat edhe bërlogën pej derës, shpis, prapa mbetit, mbetit i ndotën, edhe Kosova mbetit si njëre nga vendet, i cili në gjitho komunë ka deponi ilegale, cilat nuk trajtojnë dhe cilat vazhdojnë me qenë probleme dhe prekokim kryesorë. Për te i gjobave, me ndë që kjo është kulturë. Nëse nuk arrim me imponu në komunitetin tonë një loj kulture të rujtjes dhe mirëmbajtjes hapsirave të përbashta publike, do të kemi vështirë edhe pas të aksionit me vazhdu me pa qytetin tonë edhe fshatrët e tonë ashtu të që kemi qëtë. Ne me Let's Do It Kosova kemi pënu dhe maheret, kemi largu tonelata, cindra tonelata bërlok, por prap vitin e tjetër kalendarik vazhdojnë me nga për tjetë problemin. Ne si Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor në prioritet kem pasur të ofrojmë një mjedis të pastet për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Pa dyshim që iniciativa e Loanit është për të vlerësuar dhe admiruar dhe pa dyshim që ka rritur të kthej vëmendjen e qeverisë së Republikës së Kosovës të ministrisë dhe akterve ti relevant në mënyrë që të angazhohet e gjithë komuniteti dhe gjithë shëshëria që të kemi një mjedis sa më të pastër. Ne sot jemi këtu në Gjilan në punëtorinë e tërët për të pa në mënyrë të matshme, në mënyrë praktike, rezultatet e arritura të këti aksioni në mënyrë që të kemi një monitorim dhe të kemi një statistik të dënave. Konsideroj që komuna do të shikoj mundësit tek partnerët relevant prej burimeve të vetave të anake, gjithashtu edhe me kërkesa ndaj ministrisë dhe nderuar kryetar të kushtojmë rëndësi të ndajmë bugjet më shumë në planifikim bugjetit për mjedisin. Si organizate kemi vrejt me vite, ka qenë një prej problemeve një loj mos bashkëpunimi apo mos koordinimi ndër institucional prej nivelin qëndror dhe lokal. Këto e kemi pa një munges që pozgjidhet për fatin e mirë dhe përshirë një vullnet politik edhe nivelin lokal, edhe nivelin qëndror. Ajo që ka ndodh prej 15 shtatorit është një vullnet politik shumë i madh i gjithve që mu përbalë dhe me pranu në ratë parë si problem, edhe pastaj me fillu me zgjidhë. Për vojën time, asniherë nuk kom pa ma shumë angazhim asë zyrtarve komunal, asë qeverisë, asë ministrive, asë sa deri me tani. Kemi numrin përgjithshëm deponive është 88, po këto deponi tjera tasht janë me një masi shumë atë vogël se sa këto që janë hektarë tasht. Po thëjë se gjysa punës veç është kry nëse marëm sasia, nëse marëm me numra, realisht në del që pak kemi hek. Kemi arrit të i përtakojmë 12 zona edhe 5 tjera në betuna,
Si pas statistika që i kemi, janë 3318 thas të cilat i kemi deponu në të e falenderu e ko i gjenë që të akon të ankohen bashkëpunim e neve. E kemi deponu në deponin rajnale edhe jënë largu mbi 2080 ton mbetje të ngurta. Kjo rrumlaksimi këtyne vlerave, po provojmë, po menojmë që është bajge i sakt. Komuna në Obërdës është vërtet që bën, gjitha venë bën veturina, gjitha komunë. Po na problemi matë modhe ne kemi prej komuna omë, si për shambull komuna e Gjulanit, komuna Kamenicës, është një pjesë që kyqet aty, kalojnë aty pari edhe neve na kryojnë shumë probleme aty. Na kemi fillu tash një projekt duke bisedu me kompanit private, për me fillu me hjekën do deponi ilegale që janë, edhe kemi hjekën thuj se një 5 deponi kemi hjekë që kanë qenë pak ma ekstreme, mirë për kanë mjetë hale shumë. Faktikisht, ne në vjen mirë që para që u përmend në lidhe me kompaninë tonë, edhe pse kemi qenë këto 2 vitet e fundit përfolën ma shumë sa askush tjetër, jemi njëra prej kompanive të para në Republikën e Kosovës që kemi lidhë partneritet privato-publik, nuk ka qenë rrugë lehtë, në gjasta së fundi u sqaru që çdo gjë ka shku rrugës drejtë. Komuna Vitis gjatë vitit 2018 qysh në fillim të vitit në muajin prill ka shpall kryetari i komunës ka marrë një vendim që vitin 2018 ta shpall vit të ambientit dhe të mbrojtjes së pyjeve. Në dy vendime. Dhe gjatë kësaj periudhe kohore edhe jemi marrë me pastrimin edhe me eliminimin e shumë deponive të cilat gjithse i kemi të evidentuar mbi 64 në komunën tonë. Kemi evidentuar 11 pika një ose 11 deponi ilegale, ku prej tyne i kemi eliminu 7, na kanë mbetur edhe 4 deponi, ku jemi në vazhdim të aksionit. Këto 4 deponi që na kanë mbetur kërkojnë makineri, bukur të rëndë, se janë këtë mbeturinat në ngurta, betona, sen, por ne jemi në vazhdim. Akteret që kanë marrë pjesë është stafi komunal, prej krijetari duke filluar edhe deri te zyrtari më i fundit, nxënësit e shkollave, policia. Aksioni me datën 15/9 ka filluar nga ora 10 dhe ka përfunduar në ora 16:00. Gjatë këtij aksioni ka qenë të përfshira gjithsej 59 institucione publike, për shembull shkolla FSK-ja Zjarfiksat, Keci, institucionet shtetësore, ATK-ja, ndërmarrjet publike, klubet sportive, institucionet kulturore, OJQ, bashkësi fetare e tjerë. Policia është mundu që në komunikim me komunitetin të angres që është jenë nivel pak ma lartë edhe të bëj vedisimin e komunitetit që ato shka na deri tani si komunitet në përgjithësi nuk e kemi parandalu, duhet një herë për gjithmonë të kyqme dhe të parandalojmë. Propozime kemi dhënë që çdo qytetari i komunës të Kosovës e pagun një taks për të tëra, taksa ekologjike cila quhet. Na kemi kërku që në Ministri të Financave që qaj e taks të ju kthehet direkt mbrojtjes të ambientit, masi po epët për mbrojtjet të ambientit të kthehet në komuna për mbrojtjet të ambientit. Edhe çdo herë edhe me Ministrin e Financave kur kemi pas takim, që kemi pas takim drejt për drejt, ajna ka thonë që kjo kthehet me buxhet i cili ndahet për kohë të banorit.